Përshëndetje. Përshëndetje, a bëni taksi tek lan Kosova? Po. Për sa vjen? Shumë shpejt. Saksi, gurtë dhe komod. Kjo është shoku jonë Majri, aj taksi. Përshëndetje. Për gjenet. Se të olvida që ju inventë el juego. Me das risa con tu postureo. Pero muero por verte intentar. Baby, borrame esa story. Esto es super boring. E sot mja është dite veçantë. Mbi 20 persona e fillojnë punën, duke na ndihmuar që destinacionet tona t'i arrijnë të sigurt. I kem me një intervistë të shkurtër. Soy superhero. Soy superhero, nada que hacer contigo. Soy superhero, soy superhero. Para 7-8 muje, e kom po një plak të rruga B. E kom po edhe kom pritë në prindë mi, edhe ja veki me dorë taksiv, asë një orës ju kanal. Ja 7 taksi shkun edhe krejnë bëtja. Kënë zonëm, sikor. E për që ata thash, që kjo ku ka ide shumë e fort, po baj kanë shumë pare, se krejnë në shilëm. Asha din qka dhe pata qef, gjithë ku pa dëshirë me qilë gjithka në Kosovë. Në disa cene, se në jashtë në Gjermani, kem disa cene, veç këtu, alo ju. E thash, dashta me hapën e cene që unë përqe muaj. Aj taksi, më të kaldun drejtën e këmë në klypën pëndorë profesionale. Pak me patën me ditën qysh vëzitën, sa qysh sene, e për që ta mundësia jam e para është për me njërtu këtë qëta shofera. Qysh pëdohën shtë të zëtë shijet para? Të parën shijet super, të parën shijet mirë këtë, jo kohën do pak ma shpejt, do ma ka dhali gajshin, me që apet sa apet mirë është, të këshim shtë dhe ditë qysh e... Përveç makinave dhe stafit, pjesa speciale e taksit mbetet edhe aplikacioni. Përmes përdorimit të të cilët, ju do të kuptoni në kohë reale vendodhjen e taksit, kohën e destinacionit e gjithashtu se cilës thirrje që vjen nga aplikacioni, i kthehet një shumë parave. Me 18-in e këna bua dhe hapnën, 17-in këmë dorët me veç me këta djelë pak me dalë, më knaqën në për qytetë, në për Kosovë, në për Prishtinë, pak me bu marketing. Edhe marketingu konë super, si të është edhe pavarësia Kosovës, e për që ata këna dashtën me bu të dyat për njerë. Për momentin e këna bu e shdo cëllë shoferë 35%, shdo cëllë e ka 30%, na e këna bu 35%. Puna taksit, se më puna taksit të bjen me shumë njerëz me pas punove, i mësën, shumë sen e mësën taksit. E prej aj taksit, që apo prej? Prej aj taksit, me ne që është një kompani shumë serioze, o dhenë edhe ka pëlqy si staf. Tani më telefonat janë të hapur. Nëse je për një eksperiencë më ndryshe, të kombinuar me saktësi e komoditet, telefono aj taksi. Në numrat 043-50-55-50. Super Hero.